Isin pill. Ku ti vjen Allias? Ku ka pill, motra, me ju në Allias, se ju shiva motrat. Në Allias vini, po ju shkërdhen motrat në pill, ngeni byth për pjet. Kushdo që ju shiva grat, motrë qira. Ju shiva fisin pill, nuk ma ka rish kush jeni, ju shi rëp, ju gjimojnë glok kama kamës, ja u shi motrën. Po të vje më në pill, motrët, ja shi rëp në pill. Shtash që kam fuqi, ju shiva grat në pill, qa të bëj kur s'kisha qa me bë, s'kisha ku karin me shku, ju shi racën në pill, juve dhe këtë keni për mrapa, ja u shi rëp dhe atyne. O motër qim, djall. O motër qim, djall, kush je ti, mër pill, motrët, hysh live ti të më shash mu, i person që mu më nimon. Unë ta shi fisin pill. Qa ke ty semin, ta shi racën për semin. Ta shi tan rëp të shpis ja u shi. Pidh rëp shmuti. Ju qifsha motrën në pjell. O moj si do dhe që kush, ta shi fisin mu në pjell. A more vesh, motrë shi, unë as t'kam sha, as t'kam ranë hap, as t'kam, si sha të të bëzë, ku ti vjeti më sha mu, unë ti shi rëp në pjell rë, pjell rëpsh. Pa lindun, u jashtë të shiva motrën pjesën më qove karin me llaves, da ti shi rëp, ty e qa të kesh për mrapa, ju shi rëp krejtve. Pidh rëpsh, nisuni në Allias ju shi motrat. Nisu në Allias, pidha motra, mos më bë gam gam. Ta shi motrën, hajde në Allias, pidh rëpsh. Ti në Shqipëri s'vjet do se ta shi motrën. Kam ta le që me njerëz ti shi rëp, po jam vetë psikopat, ta shkërdhej fisin në pill. Hajde në Allias ju shi rëp në pill. Har pidh rëpsh, nisu. Hajde në Allias e shive qa të bëj. Motër shim, nëse nuk ju shi rëp krejtve në glok, ju shiva motrat. Motër shira, ju katër birra dhe ju shi fisin pill. Gjithë jeni të pilli rëpve. Pidh motre. Si që aty sha, isha tu nejt për shef tim të bë muhabet, tu qesh tu nejt. Ku më vjet tim sha mu rëp, unë ti shi rëp në pill. Motër shim. Shake ti vika aty, semi, ti shi rëp semi. Ta shi fisin pill, më sill qin ke, qa ke shoqni, misi, fis, mi sill në Allias edhe shive që qa ju bëj. Të vinë njoni ty për ty. Se më qake ti mu rëp dhe vjen njoni për ty, po ja shi familjen ngoja, ja derdhi i karikator ngoj krejta. Ikme se ta shiva racën pill, pill rëp shmutin, a qa ke qa karin, të shifsha racën, të ka ra audienca të dëmëna, ju shiva motrat, në glok ju shiva racën pill, qa t'jeni, motër shima, a ke pa në njerë si gjuhet në glok, të shifsha fisin, më sill qinë doj kari, në Allias, po s'ja shiva motrën, pill qofsha më rëp shimi qun, ju shi motrat, jo me njerëz, vet, o pill motre, vet, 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 ta shi racën vet, dil jashtë, erë motër shin, dil jashtë, erë të shifsha rëp në pill, ade, bjeri derës, ka dy live e dal jashtë, ta shifsha fisin në pill, thyj në njonit, a ka arë, thyj ti bi derës, a pra më sill në njonit, shifsha rëp mi bi derës, po s'ja shiva tanë qatë ketë, kush do të qoftë, ja shi rëp në pill, pes vrasje ti ketë, ja shi gru në pill, o motër shirë, me ju me vra ju shiva rëp në pill, ju shi si fis, motër shira, atë në Allias ju shkërdhej rëp në pill, se ju shiva racat, pidha i motra, mos më boni presion që ju shi rëp, friksa muti, pidh motra, ju shi rëp 50 veta, me ardh 50 ja u shi grat, pidha motre. Ky ti bë presion se ta shi fisin pjell. Nisu në Allias t'ju shi rëp ngoj. Krejtve, qa t'jeni? Nis, kaj me të fortin t'ja shi grën pjell. Nis e t'ja shi rëp, sa doj fort t'jet, t'ja shiva motrën. Pjell motre. Ku ma kari, ju shiva rëp në pjell. Si ta kap kallashin dorë, ja shkërdhej grun kush do qoftë. Vina njoni t'ja shim. Po ku mamu kare, se s'du me më gjullë e qëpi, se thënë qia rëp në vjetë turp. O pjell motre, jam me të meta mendore, unë ta shi motrën në pjell, ju shi, tanë qa jeni, o motër shima, ku më ha kari mu, tre birra ju shiva rëp në pjell. Kari, nuk, më ha kari që qa jem të bo, as menoj qa kam, ju shiva rëp. Tre birra, pidhi i motrës, kallashin dorë, ta shiva racën. Si më shake ti mu. Mu as të kam sha, as të kam bo asë gjë, si më thuke ti mu. Pse? Për qa më shan? Qa të bona? Të shifsha rëp në pjell. Si bona më rasi gjë, meri të më shajt nga rëp të la. Pa i bo asë gjë, shok, isha në live të nejtë në punë time, të bo muhabet. A ku të më shajti, ti shi rëp, më tha. Më vdek denaro, pa i bo asë gjë, la. Me të shajt tjetëri. Se di. Se di edhe. Nuk e di edhe. Po jo më dha, po full lokali. Po që du mërë këta audiencë varrikarin, si isha tu net për qefe, valla, kaq veta i kisha, isha tu bë mua bet. E futi Ols Nazari, live fute. E futi Olsi, tu bë, vjem shanga rë, pa i bë gjë. A kupton? Se ti kem bë gjë, okej, okay, valla. I kam ranë qafi herë, i kam, edhe i më ka ra 200 herë, i kam thënë, ma bo halal, ma bo halal, dhe kam lënë 90 vetë, a kupton? Se kam sha, se kam përmen. Më kanë thënë mos e fut live se na shan, i kam thënë por, po nuk e fusun live atë. Asnjëherë se kam fut. Edhe kur ka pas probleme me njerëz tjerë, se kam pas fut live me i sha njerëzit. A kupton? Kam net neutral. Qa ka ai problemet e veta le t'i zgjidhi. Po jo më sha mu familjen pa i bëj gjë. Pse s'm fut live ti mu? Si më shake ti mu familjen, unë pa të bëha si gjë, unë punë time në hall tim. Isha tu net live të bëj muhabet me çunat gallat. Ti vjen sha mu nga familja, pa të njoh, pa të bëha si gjë. Po jo mos se s'na hakari se ti shim ta në rëp ça të kesh. Kush të ka sha? Po isha live mër vlla me Ols Nazarin, me Fabian, me Jamesin, me Peqinsin. Futi atë Mojsi Dode në dagu. Isha tu net live me çuna tu bë gallata, e futi Olsi Mojsi Dodën edhe më shau nga rëpt. Pa i bë gjë. Pa hasi gjë, o vllaj. Mos i ka se kam sha në jera, se kam gacmuas. Fare më në punë time. Ti shi rëp, tha. Ma kupta qa lloj pidh ropshash. Po është njeri pa besë, o vlla, nuk ka i besë e fe. Njerëzit i kanë dhënë leke e gjona ati dhe prap i ka sha, a kupton? Njerëzit i kanë dhënë leke, i kanë dhënë gjona. Nuk ka pidh motra me marrë mu, o bish. Më vdek denaro, si ki të vi kush t'i qohet kari, se si kam ra kujt në qafë. As ma kari për kërkën. Më vdek të ajo familje nuk ma kari për kërkën, në kënë qofë se nuk i bi kujt në qafë. A kupton? E hallë kam kur i bi në njënit në qafë, normal o vlla, i them o vlla, të kam ra në qafë më fal, normal, kujt i kam ra në qafë i kam kërku falje, edhe me qeni ulët. Po me më shajt nga rëp, unë edhe Po ku ma kari më më vdekshin rëp, më vdek denaron kallash dalë mër. Po për kokë çunit në kallash dalër. Me rëp shpije dalë në kallash në hallet mi, e o vllaj, më t'ju dukem kështu vari karin, unë si bi kujt në qafë. Se gacmoj asnjë. A kupton? As nuk e gacmoj. Po me shajt njerëz, e me ul njerëz, në sytë tim unë se pranoj asnjë. A kupton? Ju atë, po kush do me qenë? Si shake ti njerëz, në live tim, shake nga rëpti e të legam në ty. Bënë tatuazh. Jo, akoma se kam bë, po kam për ta bë, bish. Po të sha nga gruja, po le të shaje, por se su bën nami se më shajti edhe një person më shumë. Po le të shaje, o bablok, se nuk është se fiton e i gjë se është të më sha. A i do fami, ka ra, audienca. A kupton, normal që kam e më sha. A kupton? Po unë kam për t'ja nxjerr tan familjen e vet në foto. Qa të kete, nuk ma kari hiq se kë ka për mrapa, qa kanë fisa, qa ka kështu. Në qoftë se më shamu familjen time, pa i bëj gjë unë, se unë si kam borxh. A kupton? Unë s'jam të i bën e i gjë. As po e gacmoj, as i thash as i gjë. Bile se futin live, i fola shabana e mirë, më shajti. A kupton? Po ik më ai zhvari kars me burra, ish rëp kote burra, kupton, vetëm çashtu, o vlla, është njeri pa karakter e pa besë, burra. S'ka ai as besë, o vlla, as karakter, as asnjë gjë. Është njeri me të meta mendore, o vlla. Ai sot është kështu, nesër është në krah tjetër. A kupton? Po nuk ka rëndësi mër ti, o ti spanjoll, ik se të shiva rëpt edhe ty më pjell. Qifsha rracën ty. Po më vje po më thu mu qa po më sha. Le të shaj qa të doj, ju qiva rëp dhe juve që vini më tregoni. Pidh ropsha. Se qa po më shan ai motrëqimi nuk është problem. A kupton se unë se kam problem se është të më shaj ti pidh ropsh. Normal që do më shajnë o vllaj. E di që do më shajnë. Po kush pidh motra me më shanë sy s'ka lerë. Kështu në për internetet shajnë o vllaj, qa të kemi ju thonë. Sha lloj lloj pjell motra, a kupton? Po ça me i thanë? Shajnë, le të shajnë, dun famë pjellrobshat. Po e din që në Shqipëri nuk vin ndonjëherë. A kupton? A kupton, në Shqipëri nuk vin ndonjëherë. A kupton? Po vari kari, nuk është se ka ndonjë gjë. Na shajt, s'ka problem, fatçana, po faleminderit të bish. Kur të vinë në Shqipëri, kena me ia qi tanë robt në pjellë ku i ka. A kupton, se s'ka, ai rob kat, ai të sha, kështu i ka sha ai, gjithë njerëzit. A kupton? Ai e robi flliq, ai është degradu, është digjeneru si njeri, nuk ka mo as, kara, as karakter, as sedër, as... Atij t'ia kanë qi tanë robt e bablok. A kupton? Ka maru punë ai si njeri. Nuk ka mo ai burrni. A kupton? Ai është legen. Edhe vazhdon bën prap si gangster tu hy sha miletin me rob bë si i fort. Kujto se kena frikë ne ne ja qim rob në pjell ma të mirit që mund të ekzistojë për frikë. Të qifsha motrën në pjell. Ta qifsha motrën në pjell si ta kapi kallashin ta shkërdhefsha motrën as nuk ma kari as ça ke bo as kush je as ça do m'ndodhi mrapa ta qi motrën ty Ose ça ndodh mrapa në pjell të robëve. Nuk më ma kari shumë ça po ndodh mrapa. Për momentin ta qi fisin në pjell. Ju qifsha rob. Se na keni pa kështu çuna t'urtë. Si çkalloj ju qiva racën në pjell. Ju qi rob dalin kallash mes qendrës. Ja u qi motrat. E nuk ma kari as për burg them ta qi motrën. Edhe prokuroj them ta qi motrën në burg për jetën më fut. Se s'ma kari hiç. As me u bo pendito, as me u bo kështu tipi, varrikars. Shko e vret e pret e shko pendohem, ja qi motrën. Po hyna me vra do t'ju qi familjet në pjell. A more vesh, nuk jam unë varrikars, bythqim rrugësh, me, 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 me dal me bo si kurva, dhe unë fale e këne jani, ju qiva rob në pjell. Prap ta kthej kohën mrapça, prap ju qi rob në pjell dhe s'penohem hiç. Kam unë nga këta. Pendesat e karit, u penova, më fal isha i pimi, isha, pa ju qiva rob në pjell, motër qima, vetëm kallashi ju bo pun ju, ju qifsha rob në pjell, penohem unë, ju qifsha racën, s'ka dalë një pendito nga Tepelena deri më sot që do dalë unë, ju shkërdheva rob, se i dit, E di që do jem të përjetshëm ju qifsha motrat. I di do jem të përjetshëm, do i të dhe dhe s'ma kari, me rob shpije, ja kari të përjetshëm, qiva rob, dhe edhe i tjetër, se ta qiva racën, se shumë i vagël një, du dy, du dy që thajnë dy, a kupton, të rrisi kardar mren, mos të rrisi legen, a kupton, dy, A kupton, mos të maj kari hiç, më duken rob si miza, me rob shpije, si miza, sa vrave o king, po ti, po do me pa jer, hajt na provo, unë s'kam vra ndonjë, po hajt mbi ndonjë në qafë dhe të na shohësh, si ta lej familjen rrugëve, tregoj unë ça bëj, si ta lej fëmin tim, jetim, a kupton, ta tregoj unë se ça bëj, a kupton, nuk e pa gjë hiç, ça kishe parë. Ja qifsha robt as Netflixi nuk e kishte parashiku dot. Qaq film i fort. Po ça me thënë, o vlla, po të nxjerrin njerëzit nga vendi, o vlla, edhe këta që rrinë tu vra e tu pre, nuk, nuk vrasin për qef, o shok, vrasin prej hallit. Me rob shpije çdo njeri që vret, vret nga halli, o dagu. Nuk vret njeri për qef sot, ër. Thotë një e vrau për qef ai. Për qef vret, vrasin vetëm rrotat e karit, s'vret njeri për qef sot. Pse s'vrasin mu kot për qef? Nuk vret njeri kot sot. Çdo kush vret për hallet e veta, o bish. Edhe dikush, a kupton, ka hallet, o vlla, kanë asmni, kanë shu, a kupton, po se vrave i kanë me e vra, o shok. Pa ne janë detyru, a kupton, atë botë kanë zgjedh ata, o shok, s'ke ça me thënë. Edhe unë, kur t'ju hy, ju qifsha rob nuk bëj më mrapsht unë. Do t'ju qi rob në pjellë, do t'ju hy në spat. Dhe nga i pari, të, s'ke, s'keni me dalë nga shtëpia, të pidha motra, se me, me këta njerëz, unë s'merrem se këta janë legena. Ju qifsha rob në pjellë, se ju, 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 ai e tip që fal, ja, ja, nuk falën ju qi motrat në pjellë, unë s'ka falje te mu. Nuk jam unë Elvis Naçi që të falë, unë ta qi motrën, unë s'të fal, unë të qi rob në pjellë për më rëndor. A kupton? Unë nuk ka fare me mu falë, ja, ja, ku kush me vë, tash, edhe me më thënë njani falë, i them të parit, dhe me, i këse të qiva rob ty, ati i them të parit, i qiva rob ty, a do me ta hy ty, me më thënë njani falë, të falë, a do, a do, do me të qi rob ty, ha, më thuj, Që me falër, të qifsha motrën pjellë, kush me më hy mu me më thënë kush për hasmit e mi më falëre. Kush është ai pjellë motre më që hy për hasmit e mi, po nuk ka pjellë motre më, më vdek denaro. Hasmit e mi e din kush janë. Pak njerëz e din. Nuk ka pjell motra në Shqipëri që i mro. Ja, qi motra në pjell kanibal, hasmin tim e mrojte? Taj, më vdek denare, nuk ka pjell motra që i mro hasmit me mi. Le që janë legena nuk i mro kush. Po nuk ka pjell motra me ma mrojt mu kush hasmin tim. Më vdek denaro. Hasmin time që më ka bë mu keq pa i bë gjë, po ja shi motra në pjellër. Po me rëp shpije që aty të më vrazi, se s'ma kari se i ditë ka me vdek. Kujt pe ja kari se do vdes unë i ditë? Unë i ditë do vdes. Po të pak dhe mos vdes si bythshirë. Ti ki si bythshirë. Në kupton, ti ki me peng, ju qifsha motrën, veç mos vdeksha me një aksident, pa ja u shi motra, s'kam për t'ju lanë. Gjithve, gjithve juve, motrë shimave që më keni bë dam, do t'ju shi familjet krejtve, nga pak, nga pak. Po i shofëm në distancë. Për ditë me ju merrem, asnjëherë s'ju harroj. Asnjëherë s'ju kam harru ju qifsha motrat në pjellë. Mos kujtoni se harroj. Edhe kur jam momentin më të bukur të jetës time, prap më rri menja me ju shi rëpt juve. Aty e kam menjen unë. Nuk ka pjellë motra. Po i ka karë se s'do mere me ata din Allias. Thuj të vi aty, t'i bi derës edhe shifa dale jo. Kush ka pjellë motra me unisër, të vinë njoni. Ata bëj telefonat, unë e t'ja shi rrasën pjellë kujtë, kush ka pjellë motra, kush me marrë muar, ja shi motrën, me telefonat ngrej Allia si në ajër, o kara, kush ka pjellë motra, shifni pra. Hajdeni.